Kryetari i Partisë Demokratike ka cilësuar si alarmante situatën e kultivimit të kanabisit dhe trafikimit të tij drejt vendeve fqinje. Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar, Basha tha se tema kryesore e diskutimeve ka qenë pikërisht narkotrafiku. Partia Demokratike e konsideron të papranueshme faktin që prej majit depozitimit të platformës tonë për zgjedhjet lira të ndershme, qeveria Edi Rama jo vetëm ka heshtur, por praktikisht ka azgjësuar reformën zgjedhore. Sot qendrimi ynë është i qartë, zgjedhjet të lira të ndershme me Edi Ramën nuk ka e nuk mund të ketë. Ndaj betejë jon parlamentare ka kuptim për aq kohë sa jep zë aspiratës mbar qytetare për dekriminalizimin, për luftën kundër drogës, për zgjedhjet lira të ndershme dhe për denoncimin me fakte konkrete të mizerjes, mjerimit ekonomik që është mbjellur kudo me pasoja në shëndetësi dhe në arsim. Sa i përket pjesës tjetër, ne e konsiderojmë parlamentin tashmë një organ të delegjitimuar, një organ i cili qëndron si një kësul mbi kokën e një shteti narkotrafikant, ndaj dhe qëndrimet do të jenë të përshtatura me këtë konsiderat, jo vetëm tonën, po të shumicës së shqiptarëve për parlamentin, për shumicën parlamentare, dhe do të përshkallëzohen mëtej si rezultat i konsultimit dhe i vendimarrjes së përbashkët, jo vetëm me anëtarësinë e gjerë të Partisë Demokratike, tur të cilin unë po e vazhdoj ditë për ditë, por me shoqërinë civile, me aleatët tanë politik, me qytetarët anë mban vendit.